I mbaruam pushimet, pushimet aktive që na kanë bërë të gjithëve me dhimbje trupi. Nuk kemi mësuar me sporte ka ishte rënda, po ja dolëm me sukses, më ndoj. Mbaruam pushimet, mbaruam dhe lekët. Një kvaqës. Ta ne po këtë. O, Semi, të dhëm trupi. E kam një të lekët dhe... Qa dhimi e trupi, kupet shqiptari për dhimi. Gjithsesi, ja kemi kaluar shumë mirë, kemi shumë foto, shumë video, aq shumë sa nuk po dim çfarë të postoj më përpara, por ju premtoj që do t'i postoj shumë shpejt. Ndoshta 2-5 ditë, po më duhet t'i postoj, se janë shumë të bukura. Kjo është ditëlindja më e bukur, java e ditëlindjes mbyllet sot për ne. Po me postime do vazhdoj edhe ca. Kjo ka rëndësi. Mos e harro.